Me këtë video doju shpjegoj si mund të fitoj me lek nga YouTube. Doju shpjegoj hap pas hapi, më ndiqni. Së pari doju tregoj faqen time në YouTube. Shkruajmë YouTube dhe kjo është faqja time në YouTube. Ilmio kanale. Tu kam 782 iskriti videot, do më thënë duhet një faqe serioze për të bërë kërkesën. Unë kam 108 video, është më mirë të publikoni video që të bëni kërkesën dhe të duket faqe serioze. Dhe si që shikoni këtu është simboli dollarit me ngjyrë jeshile, që do thotë këto video janë me publicitete dhe në bazë të publiciteteve fiton lek nga YouTube. Dhe një gjë më rëndësi që videot që janë të bllokuara duhet ti fshini, ti eliminoni që kanë simbol që tregojnë bllokimin e tyre. Tani do ju tregoj programin që lidhet YouTube me këtë program, që në bazë të këtij ju do merrni paratë. Quhet AdSense, e shkruajmë AdSense. Nuk duket mirë, por AdSense. Dhe hym dhe do dalni kjo faqe. Dhe këtu ju do regjistroheni. Do ju kërkojnë të dhëna tuaja, emër, mbiemër, adresa. Gjë më rëndësi, kur të kërkojë emailin, duhet të vini emailin e saktë të faqes të YouTube-it që do fitoni i parat. Është gjë më shumë rëndësi se nuk ju njihet faqja e YouTube-it. Tani do ju tregoj videot në YouTube. Këtu është emaili im, Gmail, dhe do kur të provohet që ju keni bërë kërkesën te programi AdSense, do ju vi ky mesazh që ju jeni regjistruar dhe mund të publikoni video dhe të fitoni lek në bazë të videove. Dhe në këtë program do hapet kjo faqe. Programi AdSense hapet kjo faqe dhe tregon që unë kam fituar 11 euro. Normale unë e kam bërë 3 muaj këtë gjë dhe në bazë të klikimeve dhe shikueshmërisë unë kam arritur 11 euro. Me kalimin e kohës duhet të publikosh dhe video të pëlqyera, normale, varet nga personi, nga talenti që ka çdo njeri për të bërë video të veçanta. Këtu thot 70 euro për të mbushur shiriti. Kur të arrij në 70 euro mund të bëni kërkesën për të marrë paratë. Këtu poshtë tregojnë datat 4 euro e 5 që ka qenë në 30 nëntor 2016 dhe ka arritur 11 euro 67 në 31 dhjetor. Do më thënë 7 euro në muaj kam arritur. Si fillim kam arritur në këtë shifër me këto klikime që kam patur në bazë të 3 muajve, është normale. Këtu poshtë është kjo kuti që të regon për të berë kërkesën për të marrë lekët. Do më thënë duhet të vini numrin e logarisë bankare. Do më thënë që duhet një logari bankare që ju të trishni parat. Këtu është faqja time në YouTube dhe do ju në tregoj një gjë më rëndësi që në qofë se kini video të kopjuara duhet t'i fshini. Ja, për shembu këtu në faqen time tregon që unë kam zero probleme me videot
e kopjuara që të sjell probleme ose mund të mbyllet dhe faqja e YouTube-it. Këtu si që shikojmë duhet jetë faqja e YouTube-it e pastër me zero probleme në video. Në që ose kini duhet i eliminoni dhe për të bërë monetizimin është e thjeshtë. Ku lexon monetizato, këtu për shembull modifika dhe zbresim poshtë për të futur publicitetet dhe për të fituar parat në videot, monetizacione. Dhe këtu shikojmë të kutin qapë dhe mbyll, dhe këtu poshtë mund të vini publicitetet, mund të shtoni. Për shembull shtohet një publicitet dhe e bëjmë salva, dhe në bazë të publiciteteve do pagueni nga YouTube, dhe faqen e YouTube do ta lidhni me programin, siç thashmë përpara, me programin AdSense. Ja ku është programi AdSense, do më thanë, siç thashmë, rëndësia është të vini emailin e saktë të faqes të YouTube-it dhe një llogari bankare dhe të publikoni video pa probleme që nuk ju janë të kopjuara nga një faqe tjetër, nga një person tjetër. Duhet të jeni ju të zotët e videos dhe ka shumë mënyra për të shpikur video. Video mund të filmoni fëmijët, mund të filmoni bebet, mund të bëni video për të qeshur, dhe normale këto video ka në shikueshmëri të lartë. Në bazë të publiciteteve do pagueni nga YouTube. Si fillim do ju duket shifër e ulët, por me kalimin e kohës dhe nga zotësia juaj ju mund të arrini të fitoni, do të them, edhe një rrogë të mirë, mund ta quajmë dhe tamam një punë e vërtetë që mund të keni. Në bazë të videove do jetë shikueshmëria dhe publicitetet. Nuk e di sa kam qenë i qartë, mund të komentoni qoftë keni ndonjë gjë që nuk e kuptoni. Faleminderit.